Gjens Polo ka që sot protagonisti dhe e pa ditës ditësë dytë të kuvendit kombëtar të partiz demokratike. A i ka fituar plot 182 vota në votimin për kandidimin ose jo të ti për antarë të kshilit kombëtar. Por kjo nuk kam jaftuar që propozimi i 26 delegatve të merte shumicën e thjeshtë të votave. Në përfundim të votimit, Bode ka informuar për rezultatin ku Polo si janë dashur edhe 20 vota për të sfiduar berishën. Ndërkohë në seancën e pasdites, Kuvendi ka vazhduar punimet me procesin e votimit për zgjedhjen e kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Ky proces deri tani ka vazhduar me procedurën e hedhjes së votave nga ana e delegatëve, ndërkohë që komisioni është duke numëruar votat. Nga momenti në moment, priten shifrat zyrtare të fitorisë së Berishës dhe marrjes së mandatit të ri mandati të, të tij në krye të Partisë Demokratike.